Jemi në kuzhinë, vjojmë me punën tonë, tani është momenti të përgatisim qoftet me fasule, receta jonë e dytë, pasi kemi vendosur japrakët me lakër të bardhë në furë për të pjekur, për zonjat të cilat nuk na kanë ndjekur dot në pjesën tonë të parë. Kemi vendosur në para vi edhe supën e spinaqit. E kaloj këtej supën e spinaqit tonë. Okay. Tu spinaqin e kemi lartë dhe kemi ndosur në ul nxehtësinë e kësaj. Dhe vazhdojmë me përbërësit e qoftëve. Atëherë tham te tava e fasulës pllaqi, na kishin tepruar fasulet. Që shtoj një pjesë mase. Na duan përbërësit: miell, qep, pak dhe kaçkavall, një verdh veze, erzat si ti doni ju. Por un them piper i zi, pak piperi kuq, kripa domosdoshmërisht duhet, dhe majdanoz. Majdanozin unë e kam vendosur me pak qep këtu. Qep të njom. Shtojmë masën e kësaj, që unë ta bëj më të kollaj, sikurse edhe juve. Tek pjesa sipër e sërmave, e dolmave, vendosa pak spec të kuq, salsa që ishte dhe pak vaj ulliri. Që unë të kem një zbutje akoma dhe pak më të duhur, vendosa lëngun e kësaj. Okay. Jep shije. Mund ta bëni me pirun, mund ta bëni me mikser, por unë vazhdimisht them, produkti duhet të marri nxehtësinë e dorës. E shtypim. Vendosim një të verdh veze, gjë që unë do ta punoj me dorë pjesën. Pjesën pak qep, qepa e grirë në rende. E ngririmët, ma di që të mos... Po. Ndihet kur konsumohet. Vendosim specin e kuq, të gjithë përbërësit, pak kryp, pak djath kaçkavall, shikon që unë vendos me, dhe fillojmë dhe e punojmë. Është si puna e brumit, që e punojmë me lukë deri sa ne mund të ta shikojmë që punohet. Më pas fillojmë. Shtojmë edhe fasulet e tjera. Pa tjetër, të bëjnë shoqëri me gjysmën tjetër. Kjo ndodhet tek njerëzit. Po kemi dy grupe ose tre grupe njerëzish. Po. Shkon një grup bën bisedë, tjetra afrohet më bashkë, kështu është kjo punë. Kështu përfitohen shoqëritë. Sikurse edhe këto me njëra tjetrën. Shoqëritë përfitohen shumë kollaj. Problemi është ti mbash shoqëritë. Ah, kurse shoqëritë ikin dhe shija mbetet. Ah. Shija mbetet. Shija ka mbetur në traditë, ka mbetur në vite, kam sa është njerëzimi ka qenë është dhe shija. Është tamam të... ajo, nëse bëjmë një perifrazim apo një krahasim apo një paralelizëm me kësaj që the dhe shijes, edhe në rastet e miqësive apo të shoqërive, gjithmonë mbahet mend si na kanë bërë të ndihemi, pra shija që na kanë lënë. Apo jo, Albana? Ashtu është edhe ushqimi dhe gatimi. Çfarë shije na ka lënë? Jo vetëm shija, po dhe unë që të ndihem mirë, në emision. Më bën që të ndihem mirë, të që të kam suport, por dhe Rita që më rregullon kaq bukur. Jo të gjithë jemi kështu. Ne jemi sot parë. Jo të gjithë jemi kështu. Ja dhe brumin e mbaruam. Shtojmë miellin. Shpatim i shtuar tjetër, shtojmë edhe pak miell. Miellin do ta shtojmë që të bëhet sa më kompakte. Atëre, keq, ne do të fillojmë me përzierjen me dorë. Që të bëjmë pjesët e forta, fasulja është e butë, po nga ndonjëherë në mes, ka të fortësinë, si çdo lloj produkti tjetër. Se edhe pak kanë qëndruar, kështu që e do një fort dore, një ngrohtësi dore. Gjithmonë dora e ngrohtë. Po atë këtë të kemi dora e ngrot. Sa bukur ka që? Okej. Okay. Këtu e kalojmë në... Tani du të vendosim vajnë për tu? Vajnë e kam para ngrohur pak.
Jo, ti skuqim qoftet. Ka që thjesht ishte mënyra e përgatitjes së qofteve me fasule. Atëherë, fillojmë këtu, bëjmë pastrimin. Çfarë shtuam ne tek fasulet, përveç se fasuleve pllaqi, të cilat siç tham, janë një riciklim, janë prej fasuleve që ne na kishin tepruar, por edhe mund të jenë fasule normale të vogla dhe jo pllaqi për këtë recet. Përbërësit e qofteve me fasulet. Ja, ky është brumi, po e mbaj të fokusuar. Për të përgatitur këtë recet, ju nevojiten 250 gram grosh të zjera dhe të kulluara, një qep mesatare, një lugjele salt speci ose piper të kuq të ëmbël, 3 kokra vez. Ne përdorëm vez, Albana? Pa tjetër, të verdhën e vezës. Të verdhën e vezës. 50 gram djath kaçkavau, miell, galet, majdanoz, krip piper dhe vaj për skuqje. Këto janë përbërësit. Tani jemi gati që këtë brumë që formuam, t'i japim format e qofteve dhe t'i skuqim në vaj për skuqje, të cilin e kemi vendosur për të ngrohur më përpara. Me duart e lagura. Bëj masën. Kërkon gjithmonë çdo lloj qofte, kërkon duart e lagura. Sepse bëhet mbledhja më e mirë. Më e mirë. Më pas, ne do t'i bëjmë. Unë do njëri lagur, ose i përdor dhe vajnë. Po, po është këtu është më e mira? Për të mos ngjitur brumi, po. Shma sa the për e but, dhe ne na intereson. Ja, shko, sa lagë dorash është... Merë dhe formën më. Merë dhe formën. Të rumbullakët, pa e prishur strukturën e vetë. Prandaj them, ndiqni hap pas hapi, çdo këshill është më se e vlefshme. Nëse ju ikë një pjesë e këshillës, për shembull kjo që themun me duart e lagura dhe ju nuk se kapni në këtë moment, vjen në mendje se po, si mund të bëhen qoftet nuk marrin formën, ngjiten në përduar. Këtë shumë mirë, është në variantin tjetër që mund ta ktheni në pure për fëmijët. Salca shoqëruese të peshku, siç e tham. Siç bëhet lule lakra, kjo është shumë e mirë, bëhet me qiqërën, edhe një të voçkull për të parë, për të kuptuar si puna e nikët që vendosu, bën vaj apo jo. Ajo është. Të parën do vendosim ato të voçkullën. Do t'i lyem nga dy anët me miell. Do t'i lyem me miell nga të dy anët. Patjetër. Tani e kemi duket si një shtres mbrojtëse ajo e miellit. Gjendja është në kontroll. Tu nuk na duan duart e lagura. Situata është në kontroll. Po. Fillojmë. Tani i rregullojmë akoma më mirë për vaj është i bërë, mirë duke të ngrohtë. Po. Nuk ka nevojë për zjarr që të se digjen ansore direkt. Është e pa bërë në brëndësi. Dhe jashtë. Është e djegur. Po thoni ju kjo shoqërohet shumë mirë. Në skuqen e shtypim pak me pirun. Në skuqe. Kështu? Po. Që të bëhet çeshimi shumë mirë. Kjo shkon me një salcë kosi të bërë vetë. Të bërë vetë. Unë pjesën që vendosa të qoftet majdanozin dhe qepën, i vendosa pak brënda të salca e kosit. Kjo shkon shumë mirë, kam bërë një salcë për të dyja, shkon shumë mirë dhe me super. Dolmat. Apo dolmat. Me dolmat, unë thashtë do të vendosi pak salcë si për supës kremoze. E pranon edhe kjo, ato? Jo, që ndronë dhe kjo, që? Po si gjithmonë që e thua për para meje, edhe unë dhe nuk i kam... Po nuk e tia. Edhe kam thënë gjo. Edhe si kam thënë gjo, mirë që është kjo. Kam filluar t'i mbaj sekret dhe dua që edhe recetat mos i them në mëngjes. Po të lecoj me ndimet. Kjo është e duhura këtë të voçklën. Gjë që më vjen keq që Niki, u bë për Niki kjo dhe nuk e vuri, po ja vendosëm tani të këtu javën drapa. Ura një vënd. Kjo do bëhet e para. Fëmit, sa fëmive t'u jepni patatet e skuqura, shumë mirë në mëngjes kur shkojnë në shkollë, mund t'i bëni me hamburger. Pak salcë kosi, një, kjo luan rolin
e biftekut, shiko, bëhet kaq e holl, mund t'i pishni dhe në furr, me pak djat kashkavall ose me pak susam. Ashtu, i vendosim tamam është në furr. Po, po. Momenti që ne t'i japim edhe disa ide për fëmijët në shkollë, buk me vete, është me ligj. Ushime jo të blera apo ushime të ndaluara, kemi folur ditë më parë për këtë temë dhe do të vazhdojmë të tregojmë dhe mënyra. Ja, një mënyrë e tillë është kjo. Me fasulet, se përgjithsisht fëmijët i konsumojnë fasulet, paktën pjesa më e madhe. Zjeni pak më tepër dhe pjesën që tepron, përgatisni disa qofte dhe me vete. Një fet buk thekre, do ishte idealja. Këtë qoftën. Bukën mund ta bëni shumë shumë mirë vetë. Përzierja e miellit të bardh, miellin e zi, miellin e thekrës, me çfarë të doni ju, vendosni fara, ndihmojnë shumë në tretje, ndihmojnë. Këtë di them, ndihmojnë, kaq. Këtu vendosim. Po i lodhe pak se në vend të pjatës. Po i shpejtojmë. Do t'i vendosim këtu, këtë e kalojmë. Për ta patur gati dhe ndërkohë kalojmë tek supa. Tek supa. Supën ne e vendosim direkt tek kjo këtu. Kemi thënë, baza e supës është gjithmonë qepa dhe patatja. Ja ku, qepa dhe patatja, i kam vendosur. Shi, që kërkon pa tjetër. Aty tani është spinaqi, ka dhe... Kam vendosur pak qepe patate. Aty brënda, okej. Okay. Kjo recet është pa qepën dhe pataten. Unë ju jap vazhdimisht versionet. Baza është qepa dhe patatja. Dhe çfarë kërkoni ju të bëni, siç e thash dhe në fillim, brokolin, ulelakrën, panxharin, i shtoni. Këto janë plus emërtime që juve ju merë vazhdimisht supa. Po emëruesi përbashkët është qepa dhe patatja. I shtojmë vajnë se me gjalpin sot të bëhet pak më... Këtu i vendos pak krip, pak piper, dhe e lëm të zjej. Gjë që kam vendosur këtu, kjo kalon këtu. E kam vendosur gabim unë, kjo kalon këtu. Pra, skuqen qoftet, realizojmë supën. Për bërësit e qofteve, po i përmënd edhe njëherë, qofte me grosh, përbërësit që ju duhen përveç groshve, si pas dëshiras, pas taj mund të shtoni dhe të pakësoni produktet të tjera, por baza e këtyre qofte, me qënëse dhe u përgatitën, janë këto. 250 gram grosh të zjera dhe të kulluara. Një qep mesatare të cilën e grini në rende imët. Një lugë gjelle salcë speci ose piper të kuq të ëmbël, 3 kokra vezë, sepse i duhet për t'i lidhur më mirë produktet, 50 gram djath kaçkavall të grirë, miell, galet, majdanos, krip, piper dhe vaj për skuqje. Qofte me grosh. Me këtë emër do t'a gjeni edhe në YouTube. Do kalim këtu. Qoftja e vogël. Kjo është qofte harabeli. Kalojmë dhe të tjerat. Vendosim dhe qoftet e mbetura dhe bëjmë një përsëritje të përbërësve të supës tani. Supë kremoze me spinaq, një supë e cila gjithmonë konsiderohet si pjata e parë në një tryezë dhe kam përshtypjen se shumica prej jush e përdorni supën si pjatë të parë dhe më pas atë recetën kryesore të ditës, po një supë me perimet që u kanë mbledhur, apo një perim apo dy të kombinuara me njëra tjetrën, i duhet vaktit të drekës. Cilët janë përbërësit e supës kremoze me spinaq, qep, patate dhe spinaq. Në fund fare, për ta bërë më delikate shijen, më kremoze, mund të shtoni dhe salcën e kosit të kulluar, apo jo, që ne e kemi. 1 kg spinaq, bëj fjalë për gjithë familjen tuaj, 4-5 antarësh, 2-3 lugë gjelle vaj ulliri, 1 lugë gjelle miell, 3-4 thelpinj hudhër, 3 vezë, 200 gram mazë ose ajk,
Krip, piper të zi, çorbë, spinaqi. Ose sup apo çorbë. Dallimi apo një është njëjta, po... një gatim. Supat unë i mendoj pak si më të kthjellta. Dhe çorba është e njëjta është shumë... çorbe dhe supë, e njëjta është. Por në koncept çorba është pak më e trashë, pak më e trashë, më e piksur. Por e njëjta gjë është. To janë bërë, e pak tu, gjë që i vendosim në një pjatë. Pasi kanë kulluar, i servirim. Ja pra këtë ku i kemi, a u do të sjellim tavën? Pa tjetër që duhet të sjellim, këta e kalojmë. Këtë qënë se jemi drejt përfundimit. Drejt përfundimit jemi, ja këtu do të vendosim tavën. Është për supën. Kjo është akoma e ngrohtë dhe sa më të ngrohta të jenë, aq më ta e kanë rënë këtu. Ja. Shumë e nxehtë është. Për t'i mbrojtur japrakët, Albana ka vendosur dhe gjethe lakre të tjera sipër apo jo? Do ta tregoj edhe këtë masën, ja. Prandaj, i bëj gjërat me të duhur. Këtë e fikim që mos të harojmë gjë. Dhe, pjesën e kësaj... E largojmë, që të duke... E largojmë. Okej. Dhe kjo është tava me gjithë salcën si për... Jo, se kjo nuk e ka shien, kjo e ka shien më të mirë. Kjo e ka shien më të mirë. Gjithë aromat... e pjesës të brëndshme. Pak tjatë ka shka valë që i shkrin nga nxehtësia, vendosim është, jo, është kripa, piperin, është i kuqi i bardhi dhe i ziu, ndryshimi i të bardhit, piperit, kuqit dhe zi, është, jo të kuqit, është pjekja. Po? është pjekja. E kuqa përdoret në bare. Këtë shumë mirë, mund të apërdorësh. Që do kishin fasulet ka i shije në qofte, nuk ka merë të mundja, të lumë shinduartë, shumë të shishme. Ta provosh në pjesën e këtushme. Me salcë, që kështet tjetër brënda kjo salcë? Kjo është salcë e kosit, ka qepën brënda, ka majdanozin, ka dhe piper të ndryshëm. Pra qep të një majdanoz të grira imët fare. Dy fjalë për supën, duke qenë se nuk kemi besoj kohë për ta përfunduar. Supa, si që është, nuk dihet, do vetëm 10 minuta në zhytje në ujë. E kuptoj. Vendoset direkt në? Në mikser, në blender, pra kemi zjerë që patate. Atere, që të theksojnë dhe ditë shka, supa është më e shëndeshme dhe më dietike është kur nuk merë vlimin e ajo zjerja që bëhet, që bjen fare. Pra ndaj dhe ishte? E kuptoj. Mirë. Ne do të përfundojmë dhe supa do tjetë në YouTube me foton për katse. Do të grjetë në blender dhe më pas do të shtojmë aty sipër, se kishte edhe hudhër, kishte edhe vezë. Do të presim me... Do bëhet vetëm me dverdhen e vezës që bëhet ajo lidhja e bukur, që mërë të masën kremozë, pra ndaj thamë qorbë. Ja kuptoj, pra në fund fare do të shtohen të e verdha e vezës dhe kjo salca që e përgatitëm pikërisht me qep majdanoz, qep të njoma të grira imët. Ju falenderojmë, do t'jenë në YouTube recetat edhe në rritët tona sociale, Instagram, Facebook, të pasqyrara më së mirë, të lumë shinduar të Albana. Faleminderit. Shihemi pas pak bashkë.